Valla, Flori djalë pozitiv është. Jo, mirë, mirë. Super pozitiv. Po është mund vërtet Flori. Por, Bravo. u fut edhe me kalp në fund. Në fund fare. Po seriozisht me ka. Për zotin me kalp në fund fare i dhiu kali aty. Ora, Në të di për sa ka Për respekt, aty. Fitimet që i nxjerr atje, jo me fitu Big Brother, po fitu dhe milioner për këtë. ka futi të dhjerë kali, ore, qa thoni, ore? Ja, dhjevi kali parcel. Flori është, Flori me Vernozin kanë mja shi motrën Gallata, o ma e men. Po a vetë, i qa lekun që Flori, Allah. Po, valla, po s'ka lidhje, për se tani ajo është Respekt. Jo, eksperiencë. kam fjalën se Flori djali mirë, këta gjithmonë privat, por ma ka nomin gjithmonë. Do vetë edhe unë vitin tjetër atje në Big Brother. Po ju, ty me Klevis Qele nuk u merr kush E do Big bet? Brother, bro. Nuk jemi serioze. Qa thua, kush nuk merr? A ti ku e di ti njera keshmoni, pse fletsu o koto? Jo, ka drejt kishtë. Une vetëm ja baj mesazh, vet dorës Po vet le mesazhet e pronari. tua më kanë bërë ftesë për në përputhje në Big Brother Kosova e s'kan vajtur, po do t'i dish. Për, gjë. Mos ka për, qenë për- sa rrene more burr për Big Brother Kosova. Po për më vraft Allahu po të gënjej jo. O, mos e pa bella, unë vlla, se s'ka lidhje Big Brother. Po ti, a shiba po jo, nuk të marrin, do pse jo nuk marrin mua? Përputhet nashta atë merr si jetë kështu me kështu me tangë. Edhe në Big Brother, vetëm na inat jo do vetë vitin tjetër. Po se bone ai mesazh aty te Big Brother. Po, Big Brother. Zoti. Hmm? Pesë duan atë pas me ty, gjithmonë në Big O Brother. Katjush. Po pse do vësh bast? O Fabio, pse do vësh bast? E shohim vitin tjetër. S'je ti Big Brother, o vlla. Si që në Big Brother? o? Për qa hyn Big Brother ti? Ta? Për qa Kush hyn je Big ti, Brother qa ti? ke Kush je ti? Po pse kush është i Ilir Vrenozi ose ai? Ilir Vrenozi, Është është legjendë, është çfarë? Qa legjendë, unë se njoh, o, tani e kam parë. o. Të njeh ti? Jo. E kat kë. Po ti Po djalë. atë po më mirë o Fabio, më thuaj ata tjerët kush i U njeh. tush. hajde. O vlla, ti kush je, o vlla, ti kush je? Si kush jam? Je, Kush je? Unë kam më shumë audiencë se Ilir Vrenozi e këta tjerët aty Po që janë brenda. le, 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 ti kush je, vlla? Unë Ai ka- s'jam askush, unë po dëgjoj, kam më shumë audiencë ata. Jo, jo, nuk jam, o, o, ma fin. Mua më njeh të Shqipëria, Fabio. Të co. Kush? të co. Të Shqipëria më njeh, më vraft Allah, për kokë burasterit. o. Të co, për vlla. Po me fakte. Po, vlla. Kishte shkrujt E, Kishte mirë, shkruajt- kishte Po, shkruajt. të ma lej Kishte- minutë, për vlla. Ma lej një minutë, kam bë. Po jo, se që e njohin, se ky është artist Kush kështu, je, vlla, kush je? Tatuazh. Po mirë o Fabio tani, do, po do bëjmë muhabet ama, bëjmë muhabet, po nuk tem jam- të Shqipëria më njeh, o. Nuk jam për të të ofendu, kush je? Të Shqipëria po më njeh, temor. Ka i pi, kush je, o vlla, qa ke bërë? As kush po nuk e di as vetë pse njifem kaq shumë. Mafia. Të Shqipëria më njeh, o Fabio. Që unë që njeh një 10 vjet sa di jemin e vërtet ti thum njeh ka Shqipëria. Po pra, po se kjo është gjëja më kryesore që s'më njohin kështu, më njohin vetëm si ti personazh, kaq. Problemi, një sekondë. Po e, po Fabio, Problemi vetë se, sokër po vetë se është i çik, është i çik, është bukurosh e marrë. jo. Po ndrojmë aty jam dakord me ty. Ky është problem tokë shqiptare. I pashëm është. Se kemi s'ka ik për gjë. lesh kaj. Pastaj ka hy live edhe me Grande, ky tani ka Edhe marrë sa fuqi. tjerë, bajnë 10.000, 20.000 follow, edhe ju duket vetë. Po mirë, o Fabio Dushku, një sekundi, është futur ai ja. Ai Bajamja. Po atë kush e njeh atë? Ë? Po, këngëtar. Qa këngëtar, jo? Është këngëtar, o vlla. Nëse Mirë, o Fabio. Google dhe emër me mbiemër ka atë certifikatën në Google. Ti nuk ke certifikat në Google. Po kush ka tjetër në Google në ata? Hajde mirë. Ai, kush ka tjetër? Ua ka certifikat, pra jo vlla. Po ata tjerët? Po edhe mafia ka certifikat se është Nuk ka është bot- lidhje, ani. Bo tatuazhe. Po mirë, një sekond, po Flori oficial, qa certifikate ka në Google? Ha? Shic makinash, ore Fabio tani, do flasim realitetin. Gjo. E ka emin Big Brother VIP, o Fabio, asirin ata nuk është VIP atje, di qa do me thënë VIP. Ha? Flori oficial ka si me ty, ka ja 5 milion euro. Ka Qa dhe 5 milion euro? Orti jo Fabio, po na lio të kam vlla Fabio tani, po na lio Fabio 5 milion euro të kam vlla. Po e djalë, Flori gjene që të mjerën ditës, o djalë. Po qa 5 milion euro o Fabio, na i sheta po. Kur ka qenë Flori në Ju nuk TikTok, e o bro, njeh çdo që herë nuk non e stop njeh. vetëm me njerëz pa njerëz ka pas ka 3000 veta live. Ty s'të kam pa njerë me Mirë. 3000 veta live, o. Mirë, s'ke kur, o? Asnjëherë. Ku, o? Veç nashta kur ke hy me ne kozak me ne gra. Jo, jo, as me kozak, s'kam lidhje unë. Qa kozak, po thua, qa po. Gjëm që i kona sheta, më thua një person ata që është VIP. Po mirë, o, Ka o lidhje mafje, me VIP. o mafje, Ka jam dhe- kurios. Ty kur takojnë njerëzit në rrugë, a bëjnë foto me ty? O më vdek vllai nuk dal dot nga shtëpia ore. Sa dola nga makina në Berat, të Berat, për shim veta foto ore. Ja, I thash plakut me brazerit hajde ikim i thash, se mu qa trapi, o, u futa në siklet ore. Hape se i qiva motrën. Hape, hape se i qiva motrën. O na qeta. Hape. Jo, jo, prit tani do bëjmë muhabet me na qetën. Jo, jo, në qofë se bëjnë foto, Po, vllai. o na qeta, kush është VIP në ata o vlla tani? Më thuaj një në ata VIP-at. E se vërtet. A di kush janë VIP? Stine. I pari. Stine o mafja, që ti Po, Stine. po i dyti, Ai që miri që ka qenë me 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 West Side Family. nuk e njoh atë vlla. Fare. Po ku, po normal se ti ki let në 2005-ën ka pa Mirë, në 2007-ën kam lindur. Tjetri kush është VIP? U, qa, Ilir do t'i bëj- Vrenozi është nip. E, po. VIP. Po, O, VIP. fa, o mafje, kam ca shok nga Berati, do t'i çmend tani. Ik ju t'i them se ju bëni foto me mafjen. Po me në qytet Bekena, tjetër. ajo kam- bjondja, mis. Do tjetër VIP. Ilir Vrenozi është i dyti i VIP i shtëpisë. Si Po. Ilir Venozi, Ilir Venozi, o funny guy, o vlla. O, Po, Qa është funny guy, po s'është VIP-a, nuk kalon Ja VIP-a. përzanin mafjës e kesh. O, sh, o shok, është opozi, o, opozitari më i njohur në Shqipëri, o shok. Kush o? Na Ilir. TikToku, na Është më, TikToku. ore në Shqipëri, në Shqipëri në Na lajm. TikToku, o vlla nuk ka lidhje or me Ka VIP. TikTok, ai ka dalë nëpër lajme, nëpër gjona, shok. Ai ka ai ai është opozitari më i fortë në Shqipëri. E o mirë o si thon ju, pastaj unë asin ata se e quaj VIP aty brenda. A pa mbyllë zani vlla. Qa thu, ma s'ju ke stinën ti VIP? Po stinin i po, ata Po, be. tjerë vlla janë blos. Po është Ilir Vrenozi VIP vlla, e ka emrin Big Brother VIP. Ja unë gjithë në burgës mjetë, në burg, hala jam me kam tokë. Ilir Vrenozi e ka kërkuar Rama. Qa e ka bërë më vlla? E ka kërkuar Rama për të bë për të bë kështu emisione s'ka shkuar. shok. E o mirë o si thon ju. Kush? Po qa thu më më rob shtëpi Ilir Venozi është shumë i fortë, o vlla. o, Ka rrjetet sociale në gjona vite. Ore gjatë çik është ndryshe të të njohin, bravo. Është ndryshe të të njohin dhe ndryshe të jesh VIP, janë ndryshe, janë ndryshe. VIP janë aktorët, o këngëtarët, jo këta ore. Si janë? Po aktor, kom, Kush është këngëtar ai? në ata? Vetëm Stine. Është komedian, aktor, komedi, o Po vlla. nuk quhesh, o ti, o ti kesh moni. Nuk quhesh komedian, ti jesh VIP, o, s'ka lidhje me VIP-in. o. Po e Ilir Ilir Po, Vrenozi ti, ma e me. budalla. Po e fitovi, po e fitovi Big Brother, ma e me po su bon deputeti. Max, Max, Ma e me, këtu do i. është një oni quhet Po su bon deputet i, i Partisë Demokratike. Kuliqe, unë. Ka Ja, vënë me bo. këtë që më ka thënë mafja, se o nëse mafja një vjet vjet, më ka duk çuni mirë, çuni shkar, po më Po s'të thash, qa të thash, o Fabio? pas ka rëshki vlla, na la mafja. Pse qa të thash unë ty, o Fabio? Mafja që ka hy me grande na kalon. O, o, Jo, jo, o, ishte o o, Fabio, po Flori oficial, o qa VIP-i është, të flasim realitetin. Nuk është VIP, o, hiç fare. VIP është. E Flori oficial është. Nuk është VIP, o vlla. Po në radhë pak ka dalë videoklip me stresin. ja. A, ashtu po, në rregull, po, ashtu po. O, o, o Don King, po si jo më bro, bro, se është Stina aty, është ai Ka tjetri, dal, po, është ka po, VIP po, sa po, dush. futet. O Po man. po pse s'quhet VIP? Po Po, i- po, po, në rregull, në videoklip, po, që është VIP. Ka dalë edhe me edhe Klevis Çela aty, unë këtë jam kurioz pse s'ka shkuar Klevis Çela. O vlla, Kjo është e pa drejtë. Prit si e ka emrin konga, prit. o, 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 o mafja, Po, a se di ti vlla. se Klevisi është më i njoftu se ti? Unë i kam Po. Ti 7 muaj ki në TikTok, o Po, bro, po. s'njef kush. Po kam na 4 vjet janë në Instagram, unë kur ti se di ç'a ishte, po nejse. Po, po, po. Kush se dia unë që ishte Instagrami, kur ki Po, të ti. qentin Instagram? Mafja, ku They say I'm low. I rock a book. I'm low too. E logo, po. Street food, street food. Qifu, qifu. Awe, awe. Awe, Street food, awe. street food. Awe, awe. Po pse ka bërë live. They say I'm low. Tani Sa në ka live, lexuar? tani në live. Shi. Shi Klevisi, shi Flori. Kanë në ta myllë, o, o, atë, ose si. Që e ka dhe një averë në tu. O alt. O mafje. O, kur kam pasur në Instagram ti e kon 14 vjeç. Mirë, o bro, po do bëjmë na një lojë, lëm këto muhabet, o kesh mirë vlla, në rregull. Po se O fol mafje, pa ti po sens. o, s'dole bro. në klip, po s'shkove, ti thush filmimit, kam vlla, këtë klip që vje, të futem edhe unë, nuk ke ti vllai me dal në video, me dal në Do Big më thënë Brother. nëse do më marrë vitin tjetër pjesën e Big Brother të dal me në videoklip, në kepinemi, Edhe unë e sugjeroj filmimit o Fabio, se e njofim, ti themi vllai, kur të bëj këngë dashurie, mos dali vet, dali mafia me i gocë, të bëjnë kështu. Po s'kem nevojë mi të thënë filmemi të vlla, se filmi është shoku Danielit, i thëm rejtun shoku tim. Po mirë, filmi është këngëtar, I vlla, re. shkoj, i shkoj do në vitit, në durës dhe më të më pak e zim zim. No, man, no, man. Gjëm një sekondo, no, unë kur s'bëjnë aktore, e, se këta për qa futesh në videoklip, kot, si Glevi Çela, me Florin, Ti nuk je dikur. futur, Për qa janë futur? Duan vëmendje, unë s'dua vëmendje na njeri, unë vdekshin tërë. Po mirë se s'ka ndonjë gjë me dal videoklip se i kanë Po parë. mos o qa thua. O, Se, të po, gjallë, çka ka? sigur të videoklip. Tani, po flasim videoklip grupe taman, një ordinera grupe që mbledhin kalamaje kushrit ordinera. Çdo Videoklip grup dani vetëm kur e ka videoklip, shok tjetrin, o vlla, vetë te shoku. Po jo jam te videoklipi. Qa? Po ju nuk pushoni, vlla, nuk ngjoni, ore, më fjeni dhe më të vegjë. Gjë Po ato shok janë, shok, se s'kan dalë kot aty. Gjerë shok të vet. Tres i ka pas gjerë shok të vet. Tani janë sa grupe që duan me dalë aty në për videoklipe, me tregu se janë ha njerëz. Do, marri njerëz bosh, si thotë Klevio, merr makinë bosh, merr rob bosh, merr kushinin, ve marrun kanazaj, na kene kushin ti bër, Vllai, kushini është, merr kushin O, vllai, Ujë Flori, kesh, shiko plotëso Flori ka 10 vjet që njihet e për mafia, E sa ja ke ti fjala mafia? atje për punën e videoklipit. Sa Po ke na ti 5 mafia? muaj kam që njifem, o vlla, s'njifem. Sa ke që je në rreth? 5, 6, 7 muaj. Po jo është i vite që s'ka që të fund. Po, që të mjesh 17-ën, të jap në Instagram unë ty, unë të me të kalama. Pa ne Po, u tramak. të me sonte, e kam ditë që je me kam tok. Pra ne kam gjithmonë, kam folët, kam gjithmonë. Po unë ashtu jam unë aqeta. Jo, që pas ka ikë vlla ty. Kush është e që... Ku i ka? E, mo, nuk është. Jo, ke ikë. Po më vrafta. Se ke ikë. Po të gjëm një sekondo, Fabio. Unë thash realitetin, o vlla, nuk i shikoj vipa këta. Vlla, ke ikë. Po të keqem vlla, ke ikë, më menjë. Ore nuk i shikoj vipa këta, unë aqeta. Po vlla, le vipa, me të që thejtë, sot del ke shtëpia. Mafia, Nuk del- mafia. Jo sa dal nga shtëpia, ore, jo, ore, jo sa dal nga shtëpia më O vrafta, mafia, jo. o mafia, Po, qa be, Big Show të ka po, po të famshëm ty? Ore, ti të na lësh ti tani në Big Qa e përmend ato Big Show, vlla. Kështu po më thënë këtu. e. Pa ai më ka bërë ai. Kusho! Mi jep kusho me qira dikuse. Se di që pas ka psur. Kur e tha dhe tha, O tramak. Pa na ishe të Jep ke dëgjuar diku me qira. keq o për zotin ose s'kam thënë ashtu, ore, thash kur vajta thash. a ber konfirmoj, e që tha? Qa tha? Ta veri, Nuk më lejnë me dal. Ja bëni pyetjen. Jo me, shiko ky tjetri, pa ballti, jo me Jo, jo. Aty e latë madhe, kur tha, i thash plaku më vllai ta do ikë. Hajde ikë, se u Shi bë. veta po të them, ore, shi veta, ore, s'më lanë, ore, dona për kafe, ore. Shi veta po të them, ore, më mbytën, ika, Po po i thoj. ka qa 100 veta, mos bako që artistit më të madh si mbledhin 100 veta në kafe, mos rrej, o rrej. E, gjithë me O, strelak tanga zandorë. O tanga të kuqe, mos rrej 100 Po ke shmoni, nuk e di për ty, o bro, po. Gjithë me strelak zandorë. Në çdo vend që vete, o vlla, më ndalojnë O njerëzit e vllai, tëra. mua dhe me më pyet për foto, unë i them ik o vlla, se Okej, jam shumë i qatë thoni. shëmtut për foto. Pas kanë dalë 200 veta nuk e nalin artistin më të madh në kafe për foto, o rrend. O ke ono. Ore, ti do, o kesh, do më gjosh mua apo jo ti tani, o? Po s'du me të ngju ty se O, Po mirë, mos më dëgjoj, okay, Një mbyllësh sekond. këtë temë, pastaj po s'më dëgjove mos e ko, mos O, e hap si mafia. temë. O mafia, një sekond. O Fabio, kur dilshim atë janë fillimet fare, unë s'kisha Instagram fare. Me radhë që më. Angjo, unë s'kisha Instagram fare. E di. Po, na kishte ulla i Arkimedi në për video, gjona na njifshin njerëzit, a kupton? E tani o kesh, o, dolim nga koncerti, le. Kjo ajo backstage që vinë njerëzit me bo foto, e ke parasysh? Po e di, e di. E tu let në aty vinë ata, u aver, bëjnë foto, bëjnë foto. Tu bë foto me ne, a jep njoni. Ata e bëjmë një foto bashkë. Arkimedi qesht, a. I thash më vllai, s'pu ka punë me këtë foto, më vlla. Ai që është, e ecë më thotë unë se kanë qef me po foto. Me rob shtëpi më ka ndodhur shpesh herë i Vllai, them bu jo. sikleti i madh, o shok, se unë Po qa flet? Sua, vlla, me këto gjona, kupto. Me rob shtëpi më ka ndodhur për vite me O radhë. Fabi, u çova si me pas von kallashin kokë, o vllai, u çosha, o kështu si viktim. Tu lejta ti thosha ç'du Po, këtu të është. të them vërtetën, do më thënë kur, nga se jam ku ka vite nga Shqipëria, edhe unë qysh kam pa në për foto me stresin, e tha në Po. shoq të Nazari, prit, prit, sa kam qumë Nazarin, kam marrë direkt në moment, e, një shok telefon aty në kamës. E, Nazari tha që ajo që që me stresin, a është një bibilanit, po, tha mu, okej. Do me thënë, unë kisha rruva, se të maj me, do me thënë vërtet. Ta mirë, unë kam qenë i vogël e Ta Fabi kam ti. qumë një emrin, ta di që kam emrin. O Edhe Fabi, ty po. mora shokun, jo, jo, O të Fabi, them, po ti edhe ke unë ik. aty të kam pa. O Fabi, ku ki ti Në ke ik? përbotë, në O Fabi, ti përbotë. 2002 ke ik, o Fabi, unë kam qenë 12 vjeç, o çka? Unë kam qenë Do s'do ne kena qenë njoft, në kamës një si thotë që aty vërtet Po, ishim, po. po njëpshim me njëjtë jetë. Po, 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 unë kam Po qenë sa kam gjumë mbi emrin, e kam marrë direkt shokun, më kam thënë, Filani që rri me stresin, a nipi filanit po, më thamë. Po, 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 ai është kryesori. Ne të tjerët jena Ma pasues. direkt më kujtu mu, direkt, sa në gjoba, Nazarit pak direkt merri. E bën lidhjen, e kam marrë direkt telefon dhe konfirmu. Po ne muzikë, ja çfarë lidhje ka me muzikën unë. O user nuk jam për foto unë vlla, se jam Mafia, shumë i po ti shëmtuar për ti foto. kot shkove ke përputhën këtë vit. Jo, jo. Po, ty vlla, po, ty e marrin. Aty pastaj kalon direkt Big Brother. Ti po, Uriat ti po, Bellanot. Në asnjë vend nuk vete, jo, bisha kampo nuk vete në asnjë vend. o. Po po të desha e kam kontaktin dhe futesha edhe në Big Brother. Big Brother s'pranojnë direkt. O, ty, orco, po më ma ngur këmë, se o, se kam Po vllaja e kontaktin. peti kur u prezantu Flori, tani trim shtremët flasim drejt. Kur u prezantu Flori, të gjithë këto i dishin shprehjet e Florit. Kush? Të gjithë këta e shok. Gjithë këto. Se isha live. Të gjithë e shok këta që janë mrena në shtëpi edhe ata jashtë. Tu i thon, pastaj e prezantoi Kali. Tani i njëri që njifet, o vllai, Dionisi njifet për gallata për gjona. Ah. A kupton, njifet o vllai, Normal, e din o, njerëzit shprehjet, gjonat, edhe Florit. O alo, ato qa kemi qerë? Shprehjet e veta ja din vllai. Pa. Edhe Kozaku, edhe Kozaku ka shanse se ja din se Kozaku thot megaluksi, megaluksi njifet. Është realiteti kjo gjë, a kupton? Ti çfarë shprehje ke na i shprehje? Nuk kam pa? shprehje fare, unë, po nuk për të Uro. shprehje si këta unë, o shok. S'kam shprehje unë. Çfarë shprehje ke ti? Asnjë lloj shprehje s'kam. Për mafje vin pidhat në tokë, me gishta në pidhën që ditën. Jo, më na i qeta, jo se i qive, rap. Asnjë pizë s'kam kapur. Uroni, pastaj. Goca që jeni këtu, ishni gishtat nga pidhi. E, o vllai, o vllai. Si e tha, i thash Ja, plakut po, dhe vllai. O shkoj këto do. Po, Si tha, i E, thash. ja, i pyet, o thash Bruno, ik plakut që dhe komento vllai, çik tani na ik, orë, si po je Se këtu. nuk o. ma ka buk. Nuk të gënjej, o aver, po s'të gënjej, o vlla, po shpallatit njerëzit. O alo, fol mirë. Mirë, o, Jo, mafi, ti o, ti alo. vej mask kur dalësh. S'fol Ore, mirë, po goca, shpallatit kështu, o. fëmijët, ore. Më mësuan dhe shtëpinë, ore, fëmijë, Ja, fëmijë, het, kështu. 15-16 vjeç, o. Mu më njohin më shumë kapelen se sa mu tani. Unë kapelen e maj gjithmonë. Pastaj s'të gënjej më vlla. Unë kur dal Jashtë jashtë të drejt kam pas kapelen. stres dhe te Big Brother Kosova dhe te përputhen, s'kam vajtur. o. Po pse? Po jo, s'kam vajtur, çfarë të futem aty. Për o, zotin, mu me O, alo, me rrini ftu ju, bro, Big bro. Brother Kosova shkoj direkt. Po më kanë ftuar o vlla, dhe përputheni dhe Big Brother Kosova, Ke s'dua të Kosovë, bëj me. ke Ka ke mua Kosovë bete, shkoj direkt. unë o nothing personal. Ky shoku jot është bë me nerva, e ka kanë 100 veta si e presin aty. Jo, s'jam bërë, o kesh moni, po s'jam bërë me nerva, shok, është realiteti. Po qa realiteti se kam Po 21 i kore, kam po, 21 vjet Po që mirë, rri pyet me- Kosovën këtë be, pyet këtë Bean Green Kosta veta na kanë ndaluar për Po foto, i ka vlla se 60 s'tu. veta. O vllai, mos më kallxo mu për famë, o vlla. Po çfarë, jo, Kam- s'po të kallxoj, po ti që po na bën si njashti këtu ja. Ko, po pushoni e bujna e... O vlla, kam 21 vjet që rri me njëri më të pa. Po le çfarë rri ti me tjetrin o vlla. O vlla, Tjetri. le mos më kallxo ti mu 100 veta erdhë me bë foto me ty sa O, më rrejnë. mirë o vlla, mirë, mirë. Mund të.